Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Gjashtë të truke për të abur kafen e mëngjesit një pije të shëndechme, i sekreti. Ta pasionuarit pas kafes mburen me faktin se kjo e fundit është e pasur me antioksidant që mund të shmang njësër komplikacione shëndecore. Nëse dëshironi të maksimizoni vlerat e kafes, ja këshillat se si të shioni ritualin e pa përsërit shumë të mëngjesit. Filoni kafe në shëqëroni me një gotë me ujë. Njërzit që nisin ditën me një filxan kafe, nuk pinu mjaftu e shumë ujë gjatë ditës. Ekspertët rekomandojnë që të pini një gotë me ujë të pak të në kurs gjuheni për para se të pini kafe. Për më te për ekspertët thonë se rituali ujë duhet të vazhdoj edhe gjatë ditës që tjeni të hidratuar. Iqë një dorë nga mbëlsuesit artificial. Obelsuesit artificial ka në ledhje të drejt për drejta me reziku në rritjes në bipeshës, së të zemrës dhe diabetit të tipi 2. Ekspertë të thonë nësë është më mire që të përdoni fare pak sheqer të vërtet se sa obelsues artificial. Konsumoni vetëm një mjë lukë sheqer. Shqoqatë Amerikanë e zemrës rekomandon përdorimin e jo më shumë se 6 lukë qaj me sheqer në dit. Përpichunit të rezervoni vetëm një lukë qaj me sheqer për kafen tuaj dhe jo më shumë se kaqë. Qumësht me bazë bimore Qumësht i bagëtive të është qëjera me barë është i pasur me vlera me acide ndirore. Qumësht i me bazë bimore si qësha i bajame vë arave dhe kosit ose sheqernave të tjera, ka më pak kalori dhe është më natural. Shtoni erza. Nëse jeni të angazhuar në misionet e eqes dorë nga sheqeri, atë e rëzgjit një e për të mbëlsuar plurin si duhet, si që është edhe gjëngjefili, ara e mëshkut, karafili ose kanedha. Këto herëza rrisin ndjeshmërinë e dozës së antioksidantëve. Kanela ka vlera të shtuara sepse ndihmon në uljen e sheqerit në gjak dhe është e pasur me antioksidant. Dremitja pas kafes. Është e vërtetë që kafeja sjell energji, por efektet e saj ndihen vetëm 30 minuta pas pirjes. Kjo do të thotë se ju mund të pini kafe edhe të bëni një dremitje të shkurtër prej 30 minutash në drek, por tregoni të, të vëmendshëm dhe mos e teproni në mbrëmje. Kur të zgjoheni do të jeni me energjik. Me gjitha të kjo nuk rekomandohet në orët e pas dites. Kafeina nuk duhet të pjetë të paktën 5 orë për para i gjumit të mbrëmjes në mënyrë që të moskeni edhe luhatje me energjinë të uaj dhe probleme me gjumit. Kafeja është një nga pjetë më të konsumuara në mbar botën është të pyrë prej kohërsh dhe nuk ka shkaktuar as një problem shëndetësor nëse pjetë brenda normës. Përveç kësaj të paktën një filxan kafe në dit, ju lejon të përfitoni një morive tive të shëndetit. Me gjitha të ka edhe disa kundrë indikacione si po thua e që mari. Studiuesit po gjenë gjithashtu më shumë e veti të dobishme të kafes, që është një lajmi mirë për të gjitha ta njërzit që duhet ta shtojnë atë, jo vetëm kajqë, por gjithashtu do të ofroj edhe shumë përfitime. Por cilat janë në vlerë atë ushqyveset të kafes? Kafeja përmban një sër elementësh ose lëndësh ushqyese të cilat duhet i dini me pa tjetër. Kur analizohet Kimikisht, ato që ka një filgjan kafe është gjithashtu mbreslënëse për organizmin. Jo mund të shikoni sa jo është e pasur edhe me disa minerale dhe element gjurëm, si dhe vitamina dhe acide ju ndyrore. Të gjitha këto substanca janë në një kontributi mirë, një mirë në mirë qënë në shëndechme. Në një filgjan kafe, pashtuar as gjë tjetër, ju jo mund të hasni këto përfitime. Karbohidrate, lipide ose ju ndyrna, vitamina, minerale, komponentët e azotit, alkaloid dhe protein, acidet, dhe komponentët tjera aromatik. Kjo nuk do të thot të përshumit se në gjithashtu se mund të atëprojnë me pirjen e kafes, por gjithashtu mund të konsumoni një një në tre filxan në ditë në varsi të shëndetit të uaj, por dhe nuk duhet të atëproni. Vitamina të grupit bë, si që është acidi folik, një ancina B3, si dhe të tjera si që është vitamina B12, riboflavina, vitamina B5, acidi pantotenik, vitamina K. Të gjitha këto janë shumë të dobishme në ruajtjen e funksionit të duhur të trupit dhe në shëndetin e ekurit. Mineralet, thelbësore për jetën, si natriumi, kalciumi, magnezi, mangani, hekuri, fosfori dhe kaliumi. Ja të gjitha këto element që është i pranishëm në një dozë të lartë. Kjo është jetike për të mbajtur nervat në funksion si duhut, muskuj të të kuren, të mbajnë të qëndrueshëm rahje e zemrës, lëndët e tjera ushqyve se qërë jedhin edhe në qelizat dhe gjithashtu ofrojnë në përfitime. Por cilat janë përfitime të kafes? Përbërit kimike gjithashtu janë të mira, por gjitha to ato lëndët ushqyve se përktheje në njësër ndryshimesh dhe përfitime për shëndetin tuaj. Dhe do të vini re këto ndryshime pozitive nëse nuk e të proni me kafen si pas Line Health. Kafeja ndihmon trurin tuaj. Falë kafes mund të përmjësoni funksionin tuaj të njohjes, prandaj, jo do të jeni gjithashtu edhe në ndihme të kaloni një ditë më lehtë nga vështishtit në pun dhe të qëndroni më mirë më të kthjedhet në studimet tuaja. Kjo falë faktit se blokon adenozinën që rrit atë dopaminën në Neuropine ferin që përshpeton funksionin e trurit. Kjo gjithashtu kontribuon në kujtes dhe në rritjen energjis madje dhe përmjëson disponimi. Kafeja parandalon gjithashtu rënje në njohjes. Një tjetër nga vetit e kafës të së, së ndihmonë në parandalimin ose vonimin e efekteve dhe sëmundjeve mundjeve neurodegenerative si Alzheimeri dhe Parkinsoni. Disa studime ka në përcaktuar se konsumi regull të kafes mund të zvogëloj shanset e tyre me 60% për të prekur. Kafeja përmirëson performancën të uaj fizike. Edhe kafeina ndihmonë në rritja në niveleve të adrenalinës në organizëm, gjë që e bën trupin të përgjigjet më mirë kur duhet të marrë edhe përpjekje fizike. Prandaj mund të përmirësoni performancën dhe zvogëloni ndjesinë e lodhjes për shkak të aktivitetit fizik. Kafeja është e pasur me antioksidant. Studimet si ato të kryera nga CSI që ka në treguar se kafeja është e mrekullueshme dhe një burim i antioksidantëve. Kjo mund të ndihmojë që të mbani shëndetin më mirë dhe të parandaloni plakjen e qelizave tuaja. Përveç kësaj, a i siguron një muri vitaminas dhe mineralesh që ju ndihmojnë në gjithashtu në forcimin e shëndetit tuaj. Në fakt, mund të përbëj edhe shumë antioksidan në disa fruta dhe perime. Kafe jam brunë shëndetin e mëlqis. Një ditër studim nga Universiteti Southampton, po hoj se një filqan kafe e diqme mund të zvogëlloj rezikun e cirozës. E mëlqis me 25%, me 4 filqan mund të reduktonja të deri në 65%. Prandaj është e mirë për mëlçin, por nuk duat të teproni në bazë të shëndetit që keni. Kafeja dje gjendyrë. Nëse doni një dietë të shëndetshme ose doni të humbisni një pesh, duhet të dini se kafeja është një nga substanca natyrale që ka veti të nxjisë djegjen e yndyrës. Falë saj metabolizmi do të përshpejtohet dhe eliminohet gjithçka që ka mbetur. Prandaj konsumi i kafes me një dietë të ekuilibruar mund t'ju ndihmojë që të qëndroni në formë kafeja ule reziku në problemeve të zorës të trasht dhe a do të gjiri. Institutit Kancerit dhe Dana Farb në Shëba gjithashtu përfundoj një studim që mund të zvogëlloj reziku në problemeve të zorës të trasht ose të gjiri. Ata madi vlerësuan konsumin e 4 fil në dit që mund të zvogëlloj në reziku në përsëritjes e pacientve me probleme të zorës të trasht. Kafeja është pasur me probiotik. Konsiderohet si një ushqim funksional ashtu si ka edhe probiotik, kështu që mund të mbrojë shëndetin tuaj të zorëve. Kjo do të thot ushqim florën bakteriale të zorëve tuaja, stimulon sekretimin e stomaku të aktivizon prodhimin e tëmthit dhe kontrakton fshikzën e tëmthit. Kjo e bëna të shumë të tretëse nëse meret pas në ngrënjes. Kafeja ndihmonë në parandalimin e astmës. Edhepse duke dhe gjuditshme, kafeja dhe studimet përcaktojnë se kafeja mund të përmirsoj simptomat e astmës. Mund të duke se nuk ka as një lidhje, por kafeja mund të ndikoj edhe në zjerimin e tubave bronkjal, përshkak të kafeinës dhe është një substancë kimikisht e njashme dhe gjithashtu është një përbërës i zakonë shumë në ilace. Kafeja është një antidepresant natural. Kafeja mund të ndihmoj me problemet të ajatë depresionit dhe nëse nuk e njështë konsumoni më shumë se duhet, ajo mund të ofrojë shumë përfitime. Kjo përshkak se kafeina mund të blokojë molekulat që lidhen me stresin, kështu që pacientët me këto probleme që pinë kafe qdo dirë e vazhdojnë edhe reduktimin e niveleve të tyre të stresin. Kafeja mund të ndihmojë edhe në shëndetin të uajtë zemrës. Vëmëndje, informacione në këtë video ka në siqëdhim që të plotësojnë të mos të në këshidhan nga mjeku i uaj ose ofru e si i kujdesi të shëndetësor, dhe nuk ka në përqëllim që të mbuloj në të gjitha përdorimet të mundshme, masat para prake në dërveprimet ose efektet e tyre negative në shëndet. Pas i ta dë këtë video, dë juftoj ati bonit like dhe të shpërndanit atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqtetur.